Në ditën e tretë të protestës ndaj ardhjes së armëve kimike në Shqipëri janë bashkuar nxënës, studentë të cilët në mënyrë masive kanë bojkotuar mësimin këtë të enjtë. Pse keni zgjedhur këtë formë proteste? Po për të treguar që edhe elitat mendoj se e kuptojnë shumë mirë që nuk janë të nevojshme në Shqipëri, madje janë të dëmshëm. Për pak çaste për rahyrjes në parlament tek protestuesit është ndalur dhe kryeparlamentari Ilir Meta, i cili ka shpjeguar për qytetarët se çdo vendim do të merret duke dëgjuar dhe zërin e tyre, pa çka shumë spekulimeve që janë bërë për armët kimike. Dhe kjo është qeveria juaj, dhe asnjë vendim nuk është marrë dhe nuk do të merret pa dëgjuar zërin tuaj dhe gjithë qytetarëve shqiptar. Unë erra këtu duke ndjerë shqetësimin tuaj, por duke ndjerë edhe spekulimet e mëdha që janë bërë me këtë çështje. Prandaj, të jeni të sigur se çdo vendim do të ketë në vëmend të ardhmen e Shqipërisë, do të ardhmen e gjithë trime dhe drejave që janë këtu dhe janë kudo në gjithë vendin. Në protest janë bashkuar dhe bluzat e bardha të Fakultetit të Mjekësisë, të cilët kanë kërkuar të bllokohet ardhja e armëve kimike në Shqipëri. Më pas protesta është vendosur për afro një orë para hyrjes së parlamentit, ku dhe pse ju është kërkuar nga policia të largohen, nuk kanë pranuar, duke bllokuar dhe rrugën George Bush dhe lëvizjen automjeteve në këtë aks. Kemi kërkuar leje në polici dhe nuk ne keni dhënë. Nuk ne keni dhënë leje. Protesta është vendosur për në bulevardin Dëshmorët e Kombit, ku prej disa orësh protestuesit me pankarta dhe thirrje kërkojnë që qeveria shqiptare të dëgjojë qytetarët dhe të shprehet kundër marrëveshjes për pranimin e këtyre armëve. Po sot, presidenti Republikës Bujar Nishani ka takuar një përfaqësi të ambientalistëve të cilët kanë protestuar kundër armëve kimike në Shqipëri, ndërsa ka shprehur se nuk ka dieni për këtë proces. Presidenti Nishani e ka vlerësuar protestën e tyre si një kaos të drejtë dhe krejt normale.